Italia ka shënuar një tjetër rekord ditor viktimash, vetëm gjatë 24 orëve të fundit kanë humbur jetën 793 persona. Spanja është tashmë problemi tjetër i Europës, ku koronavirusi po përhapet me ritme të shpejta. Shkon në 76 numri të prekurve me koronavirus në vendin ton. 5 raste të reja janë identifikuar në Tiranë dhe një në Fier. Ministria e Shëndetësisë tha se 2 pacientët, analizat e të cilëve dolën negative po lënë spitalin, 4 mbeten në terapi intensive. Ndryshimi i orareve të daljes në rrugë ka bërë që të krijohet një dyndje masive e qytetarëve në tregjet e në pikat e marrjes së shërbimeve. Qytetarët nuk respektonin masat mbrojtëse, siç është mbajtja e radhës apo distanca nga njëri tjetri. Kryeministri Rama ka njoftuar marrjen e të tjera masave të ashpra për ata që thyen orare dhe rregullat e vetizolimit. Ai tha se policia do të shpërndajë njerëzit me gaz lotësjellës dhe ujë, ndërsa studentët do të humbin bursat dhe pensionistët rimbursimin e banave. Një studim i publikuar nga revista shkencore Nature hedh poshtë teoritë se koronavirusi është krijuar në laborator. Shkencëtarët arritën në përfundimin se COVID-19 është rezultati i mutacioneve gjenetike të pësuara në mënyrë natyrore. Me mbrëma, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan, edicioni në orës 19:30 do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Italia ka shënuar një tjetër rekord viktimash. Vetëm në 24 orët e fundit kanë ndëruar jetë 793 persona, ndërsa në njëjtën periudhë ka pasur mbi 4800 të infektuar të tjerë. Situata sa kaq vjen që të jetë problematike edhe në Spanjë. Italia shënon një tjetër shifër jashtëzakonisht të lartë viktimash nga koronavirusi. 793 persona humbën jetën në 24 orët e fundit, duke çuar në 4825 numrin e përgjithshëm të vdekurve. Tepër e lartë është edhe shifra ditore të infektuarve, mbi 4800, duke çuar në total mbi 42600 numrin e të prekurve. Lajmi i mirë është edhe rritja e numrit të shënuarve çdo ditë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 943 persona, duke çuar në total numrin e tyre në 6072. Rritje të lartë të numrit të viktimave dhe të prekurve nga koronavirusi ka pasur edhe Spanja. Në 24 orët e fundit ka ndëruar jetë 300 pacient, duke çuar në 1326 numrin e viktimave. Brenda të njëjtës periudhë kohore është rritur me 25% edhe numri të infektuarve. Kështu në 24 orë kanë rezultuar rreth 5000 të infektuar të rinj dhe tashmë në këtë vend numërohen afro 25000 të prekur. Autoritetet shëndetësore thonë se është rritur me 40% numri i pacientëve të vendosur në terapi intensive, çka i ka mbi ngarkuar spitalet. Ndaj dhe vendosën të shndërrojnë disa hotele dhe hapësira të tjera të mëdha si sallat e panaireve në qendra të përkohshme për kurimin e pacientëve me koronavirus. Rritje të lartë të numrit të prekurve ka pasur edhe në Gjermani, ku në 24 orët e fundit janë shënuar mbi 2700 raste të reja, duke çuar në total rreth 16600 numrin e të infektuarve. Gjithsesi, ky vend ka një vdekshmëri të ulët krahasuar me shtetet e mëdha europiane, 16 në 24 orët e fundit dhe 47 në total. Kancelaria gjermane Angela Merkel ka planifikuar të hënën një mbledhje të jashtëzakonshme qeverie për të miratuar marrjen e një prej kredive më të mëdha të dekadave të fundit, 356 miliardë euro, sa 10% e prodhimit të brendshëm bruto të vendit. Kredia ka për qëllim të ndihmojë autoritetet në menaxhimin e situatës së emergjencës, për të bërë balë kryesisht problemeve që ka shkaktuar gjendja e jashtëzakonshme në tregun e punës dhe në ekonomi. Ndërsa në Greqi numri i viktimave ka rritur në 13, ai të prekurve në 495. Në gjithë globin numri i viktimave arrin në 11500 dhe afro 280000 të prekur që nga fillimi i përhapjes. Kjo është një përmbledhje e shifrave nisur nga Italia, vazhduar me vendet e tjera. Edhe Gjermania ishte pjesë e raportimit që sapo ndoqët, aty 2700 raste janë raportuar gjatë këtyre 24 orëve të fundit, por për të folur për situatën më tej në Gjermani do të kemi një lidhje në këto momente me Elona Meta-Haubrish, e cila është presidente e Federatës së Mjekëve Shqiptar në Europë. Elona, të përshëndes, do doja të dija prej teje se si është situata aktualisht në Gjermani. Atëherë, në Gjermani janë ngritur sinjalet e alarmit, është një krizë totale
janë alarmuar të gjithë. Normalisht në Gjermani një herë në muaj përgatiten për katastrofa, pra vullnetarët janë të përgatitur, domethënë edhe qytetarët e zakonshëm, por kësaj radhe ishin në vërtet alarme të vërteta, të sirenat, alarmi për këtë krizë në të cilën ndodhemi, është mbyllur gjithçka. Pra këtu tek ne është stopuar, supermarketet vetëm janë hapur, bankat dhe spitalet janë hapur. Po njerëzit, Elona, sa të ndërgjegjësuar janë sa i takon situatës, ata vetë si po përpiqen që të mbrojnë vetën së pari dhe njëri tjetrin? Për fatin e mirë, Gjermanët kanë dhe kulturën të tillë që janë shumë të ndërgjegjësuar. Normalisht media ka bërë punën e vet. Çfarë ka ndodhur në Itali ka ndikuar edhe tek ne këtu në Gjermani, kështu që janë shumë të sensibilizuar. Kur shkojnë tek fura e bukës, kemi distancë 2 metra, apo kur shkojnë në supermarket, distancë 2 metra janë bërë me tabela, me shigjeta në mënyrë që të mbahet distanca. Pra faktikisht po shkon shumë mirë, pra shikojmë që jashtë nuk ka lëvizje, pra në ambientin publike. Po masa më ekstreme që është vendosur nga ana e autoriteteve në Gjermani, cila mund të konsiderohet ajo që mbase mund të nënvizohet mbi të tjerat? Cila mas? Masa për të ruajtur qytetarët, masat e autoriteteve, cila është masa më ekstreme që është marrë nga ana e qeverisë atje? Masa më ekstreme që është marrë faktikisht në raste kur bashkohen më shumë se 5 persona në ambientin publik, atë ndryshon policia, pra nuk është lejuar që në ambientet jenë më shumë se 5 persona së bashku. Pra policia zjarfikës janë non-stop, sidomos edhe spitalet, kështu që kur qytetarët nuk i zbatojnë rregullat, atëherë ndryshon policia. Dakor, faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë me Lajme Televizionin Klan, ishim me Lajmeve Tv Kthehemi për të parë se çfarë po ndodh me shifrat në Shqipëri. Numri aktualisht ka arritur në 76 persona të infektuar me COVID-19. Shkon në 76 numri personave të infektuar nga koronavirus në vendin tonë. Shifrat në kryeqytet vijojnë të rriten çdo ditë, duke zënë kështu peshën më të madhe sa i takon totalit të prekurve nga ky virus. Në 24 orë të fundit janë testuar 46 raste të reja të dyshuara, për të cilave 6 raste janë konfirmuar me COVID-19. 5 qytetarë nga Tirana që janë kontakte të rasteve të konfirmuara dhe 1 qytetar nga Fieri për përsëri rast kontakt i rastit të konfirmuar. Nga totali i rasteve të konfirmuara, 59% e tyre i përkasin gjinis meshkuj dhe 41% janë femra. Ndërsa shpërndarja gjeografike vijon si më poshtë, Tirana 55 qytetar, Durrësi 5 qytetar, Lushnja 2, Elbasani 2, Fieri 8, Rogozhina 2 dhe Kavaja 2 qytetar. Si pasojë e prekjes nga koronavirusi, 2 persona kanë humbur jetën, ndërsa 37 të tjerë janë në kujdesin mjekësor në shërbimin infektiv. Në spitalin infektiv ndodhen aktualisht 37 pacientë, 4 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive me të njëjtën gjendje klinike stacionare, ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar në këto momente. Pas 12 ditë qëndrimi në spital, 2 personat e infektuar nga pacienti 0 në vendin tonë kanë rezultuar negativ në testin për COVID. Gjatë një komunikimi me Skype me Ministrën e Shëndetësisë, shefja e shërbimit infektiv në Ada Çomo u shpreh se 2 pacientët tashmë janë gati të lënë spitalin. Sot jemi shqetësuar sepse kemi dhe 2 personat që i kemi gati për të nxjerrë nga spitali. 2 kontakte të pacientit 0 kanë rezultuar negativ pas testit konfirmues që përfundoi mbrëmjen e djeshme. Edhe pas daljes nga spitali, pacientët e rikuperuar duhet të qëndrojnë në vetë karantinim edhe për 14 ditë të tjera, duke ndjekur masat e kontrollit respirator dhe të higjienës personale. Laboratori virologjist në Institutin e Shëndetit Publik vijon në testimin e rasteve të dyshuara për COVID-19. Si është situata aktualisht në rrugët e kryeqytetit, Yıldız Mitro është në lidhje direkte me mua në këtë moment dhe na tregoj pikërisht panoramën e lëvizjeve. Yıldız, na trego më shumë. Drini, praktikisht Tirana, jo vetëm, por e gjithë Shqipëria është në një shtet rrethim nga ora 13 e ditës sotme. Deri në orën 5 të mëngjesit të së hënës nuk do të lejohet asnjë këmbësor të lëviz në për gjithë Shqipërinë, por njërazi edhe automjetet janë të ndaluara. Të vetmet automjete apo ata qytetarë të cilët do të kenë mundësi të lëvizin në qytetet dhe në rrugët e vendit janë ata cilët kanë një autorizim nga ana e policisë së shtetit. Unë ndodhem aktualisht në zonën e tregut të medreses, ku siç duket edhe pas krave të mi ka
një patrull policie. Gjatë gjithë vëzhgimit që kemi bërë në kryeqytet, për afro 30 minuta kemi parë patrulla policie të qarkullojnë jo vetëm në rrugët kryesore të Tiranës, por edhe brenda lagjeve. Patrullohet me makina, por patrullohet edhe me motor nga ana efektive të policisë. Kanë dalë në terren edhe forcat e armatosura. Kemi parë që janë ndaluar disa prej makinave cilat kanë qarkulluar, le të themi në këto 30 minuta që ne kemi bërë një vëzhgim këtu ku ndodhemi, por edhe në disa prej rrugëve tjera të Tiranës janë shkërkuar nga ana efektive të policisë autorizimi, apo kur kanë qenë qytetar, apo le të themi drejtues motocikletash, u shkërkuar gjithashtu autorizimi, pra penalitetet deri ku shkojnë? Ku punojnë këta. Kemi parë atëherë dihen tashmë masat e rrefta që ka ndërmarrë qeveria dhe policia për gjithë ata qytetarë që do të shkelin këto rregulla, do të gjobiten me gjoba të majme. Gjatë ditës sotme, policia e shtetit ka bërë me dije se janë gjobitur me 10.000 lekë rreth 190 qytetarë, ndërsa për gjithë ata drejtues automjetesh, të cilët nuk kanë pasur një autorizim nga ana e policisë së shtetit, kanë qenë 98 të tillë, 98 shoferëve ju është hequr patenta dhe ju është sekuestruar automjeti me cilin dilnin dhe lëviznin nëpër rrugë. Faleminderit për këtë komunikim direkt. Ishim me Edicioni gazetari në televizionit Klan, ndërsa shohim tani se si ka qenë situata gjatë orareve të lejimit të qytetarëve. Ka krijuar një pështjellim, sidomos se takon mos respektimit të masave mbrojtëse nga ana e qytetarëve që kanë lëvizur. Ora 13 së shtunës i gjeti kryeqytetasit pranë furrave të bukës dhe marketeve. Distanca dhe radha për të blerë nuk u respektua me gjithë ndërhyrjen e forcave të policisë. Vendimi për të kufizuar çdo lëvizje deri mëngjesin e 23 marsit i dyndi kryeqytetasit nëpër tregjet e fruta perimeve. Kaosi i krijuar nga grupet masive dhe blerjet e shumta bëri të shkelet çdo udhëzim për të ruajtur radhën dhe distancën. Është plume silenciator të keqenon atë vret, pa e marrë vesh fare. Për çfarë keni dalë ju këto ditë? Vetëm për ushqime. Janë njerëzit të trembur dhe kanë dalë sot gjithë për këtë punë. Ja, të blej një gjëra të vogla dhe të ikë shtëpi. Tezgat e tregtarëve u boshatisën më shpejt se kurdoherë. Nuk është se ka ndonjë blerje të vazhdueshme, kupton? Thjesht është ai paniku, domethënë që është bërë njerëzve dhe njerëzit mbledhen o burra se s'kan edhe kohë, nuk kanë faj. Marketet, farmacitë dhe çdo pikë shërbimi për qytetarët do të qëndrojë mbyllur deri në orën 5 të së hënës, në kuadër të masave të ndërmarra kundër koronavirusit. Një dyndje masive të qytetarëve ka patur edhe në zonat ndryshme të Shqipërisë. Apeli për të ruajtur distancën prej 1 metër nga njëri tjetri nuk u mor parasysh nga qytetarët që nxituan të bënin blerjet e fundit para orës 13. To janë pamjet që ofron qyteti i Fierit. Nëse të moshuarit janë më të rrezikuarit, ata kanë dalë lirisht këtë mëngjes, madje shumë prej tyre edhe pa elementet mbrojtës, si maskat apo dorezat. As në Lushnjë distanca nuk respektohet. Kjo është panorama e këtij mëngjesi në hyrje të një furre buke. Alarmante kanë qenë dyndjet edhe në qytetin e Elbasanit, për këtë është dashur edhe ndërhyrja punonjësve të policisë bashkiake. Ka dhe njerëz të pabindshëm, se po të bine nuk rrinë kështu grumbull, dhe po munojmë të largojmë që për të mirën e ty në është çdo gjë. Si në ditë festash edhe qytetarët në Durrës. Për të disiplinuar në zbatimin e rregullave në supermarkete, furra buke e farmaci janë vendosur punonjës të rendit dhe ushtrisë. Pas orës 13 gjatë gjithë ditës së diel deri të hënën në orën 5 do të jetë gjithçka e mbyllur në të gjitha qendrat urbane të vendit. Gaz do sjellës dhe ujë për ata që dalin jashtë detyrojnë rregullat, këtë ka paralajmëruar kryeministri Edi Rama gjatë ditës sotme. Nga tani që flasim deri të hënën në orën 5 të mëngjesit, asnjë hap jashtë shtëpisë. Nuk do të tolerojmë më askënd dhe do përgjigjemi me të keq, nëse me të mirë nuk marrin vesh. Ky ka qenë paralajmërimi i ashpër që kryeministri Rama ka bërë ndaj qytetarëve, të cilët thyejnë rregullat duke dalë dyshe apo në grup nëpër rrugët e vendit. Kush do thyej shtetërrethimin do të përballet me forcat e rendit. Orari i ri 5-1 do të qëndrojë gjatë gjithë javës që vjen. Qëndrimi në vend, ulur apo me të tjerë, dhe natyrisht ecja me të tjerë, nëpër lagje apo nëpër rrugë,
Gjallërari i lejur për lëvizje nuk do të tolerohet më paqësisht. Si dhe patjetër çdo zonë urbane të këtij vendi duke identifikuar, fotografuar dhe futur në një listë të zezë tradhtarësh çdo individ që merr diell, luan domino apo bën gallat me ata që i kanë njësoj si vetja në oborret e lagjes. Teksa cilësoi tradhtar çdo që shkel masat, kreu i qeverisë nuk u kursye kur tha se si të tillë do të trajtohen nga strukturat e policisë së ushtrisë, të cilat nuk do të kursejnë edhe përdorimin e ujit apo gazit lotësiellës për t'i shpërndarë. Të gjitha forcat e rendit, nga polici i lagjes deri tek forcat më speciale të policisë shtetit janë të vendosura, përdorin forcën dhe të gjitha mjetet që përdoren në rast shkelje të ligjit në tubimet palishme apo kudo qoftë tjetër, deri tek uji apo gazi lotësiellës po të jetë nevoja. Si shembull solli Italin fqinje, si dhe vende si Spanja e Franca, për të treguar se nëse nuk do të ndalet kjo papërgjegjshmëri edhe në Shqipëri, do të na duhet të shohim pamje trishtuese si ato me kamion të ushtrisë që transportonin me qindra të vdekur çdo ditë. Imagjinoni apo jo, Air Albania spital. Larg qoftë dhe pse, se duan disa të dalin xhiro dhe nuk rrin dot pa domino, se duan disa të shtyhen në radhë për qep, për domate sikur po humbasin anijen e fundit për të ikur në Itali në kohën e komunizmit, apo se disa na u lodhën duke luftuar në koltuke në krevat me iPhone në dorë. Qytetarëve që në babëzie sipër dynden në përmarketa apo dyqane duke mos respektuar asnjë prej masave, përfshi këtu edhe distancën 1 metër, u kujtoi se po kthehen në kërcënim për jetën. Sot askush nuk kërcënohet nga vdekje për shkak të urisë, po të gjithë kërcënohemi nga vdekja për shkak të marrësisë. Ndaj për të gjithë shkelësit rikujtoi penalitetet. Dhumohet çdo lloj ndihme financiare për të paktën 1 vit nëse nuk kanë punë dhe duan t'i prishin punë dhe jetë të gjithëve. Çdo lloj burse për student apo rimbursimi i ilaçesh dhe ndihme, qoftë nëse janë pensionistë. Kreu i qeverisë tha se kjo luftë nuk mund të fitohet ndryshe, duke kujtuar se edhe vende më të fuqishme po gjenden në një situatë të pazakontë. Në rrjetet sociale, kryeministri Edi Rama shpërndau ditën e sotme një video e cila sipas tij tregonte reagimin e policisë në Spanjë ndaj qytetarëve që thyen rregullat e karantinës. Por pak më vonë u zbulua se filmimet nuk ishin bërë në Spanjë, por në Algjeri. Në një reagim, Partia Demokratike i bëri thirrje kryeministrit të dalë nga shtëpia dhe të mos bëhet burimi paniku dhe i pasigurisë. Pas kësaj, kryeministri ka kërkuar ndjes për pasaktësinë, por theksoi se postimi nuk do të lëviz nga vendi dhe mesazhit i qëndronte 100% pas një diskutim zero tolerancë kundër atyre që na rrezikojnë të gjithëve me sjelljen e tyre të papërgjegjshme, ka përsëritur Rama në sqarimin e tij. Duhet bashkëpunim nga ana e të gjithëve. Ky ka qenë mesazhi i presidentit Ilir Meta. Këto pamje që ofronin rrugët e kryeqytetit e kanë detyruar presidentin Ilir Meta të bëjë një apel të fortë drejtuar shqiptarëve, të cilët në vend të daljes nga banesat e tyre për nevoja vetëm emergjente, kanë nisur shkujdesur shëtitjet, a thua se janë në ditë pushimi. Çdo sjellje e pakujdesshme mund të rezultojë fatale vetëm për ata, por për familjarët e tyre nuk kemi nevojë për të bërë eksperimente. Prandaj është mjaft e rëndësishme që të respektohen të gjithë udhëzimet e autoriteteve të shëndetit publik, por edhe të gjitha kufizimet që janë vendosur, sepse ato janë në interes të gjithëve dhe të çdo qytetari. Nuk janë një privim, por si një mbrojtje domosdoshme në këto momente kritike. I pyetur në lidhje me mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, presidenti Meta tha se do të ndodhë në kohën e duhur, por ajo që ka rëndësi sipas kreut të shtetit është që në këtë betejë qytetarët do duhet të ndërgjegjësohen e të bashkëpunojnë me autoritetet. Kjo situatë nuk përballohet vetëm me doktor, me mjek, me infermier, kërkon një angazhim të gjithë strukturave shtetërore. Dhe për këtë duhet bashkëpunimi i të gjithëve, reflektimi i të gjithëve, edhe solidariteti i të gjithëve. Mesazhin e tij kreu i shtetit edhe gjatë fushatës së sensibilizimit për të dhuruar gjak në ndihmë të fëmijëve talasemik. Historia e një 26 vjeçari që ka vendosur të ndihmojë vullnetarisht të moshuarit. Këtë do të ndiqni në vijim.
Në luftën kundër koronavirusit, Andi Mumxhiu ka vendosur të qëndrojë për krah të moshuarve, grup mosha më e rrezikuar. 26 vjeçari nga Tirana është vënë në dispozicion të tyre për nevojat që ata kanë në përditshmëri. Kjo e gjitha ka filluar në fakt nga një postim që unë pash online për një çift të moshuarësh në Amerikë, i cili kishte ndetur 45 minuta në një parkim, pasi kishin frikë nga kontaminimi, nga infektimi. Për të bërë ballë kësaj gjëje, vendosa që ta marrë përsipër unë këtë detyrën për komunitetin ku unë jetoj, në mënyrë që ata të ndihen sa më të sigurt. Si një student mjekësie, Andi di mirë se si ta mbrojë veten në situata të tilla, ndaj kërkesave që kanë të moshuarit ju përgjigjet pa hezitim. Kam marrë vetëm një telefonat, të cilës jam qenë në gatishmëri, kam shkuar në furrë buke, kam bler bukën dhe në supermarket për bler ujë dhe makarona. Për 26 vjeçarin, kontributi kundrejt moshës së tretë është një detyrim moral, ndaj ftoni dhe të rinj të tjerë të bashkohen nismave të tilla. Të gjithë kemi, besoj, njohim njerëz të moshuar, kemi gjyshet tonë, të mos i harrojmë, sepse ata janë nevojtar më shumë se ne në këtë moment. Për shkak të sëmundjeve dhe imunitetit të dobët, të moshuarit janë grup mosha që rrezikohet më tepër nga koronavirusi, dhe kujdesi për ta nuk është asnjëherë i tepërt. Një rritje të numrit të infektuarve dhe një situatë politike të tensionuar, me këtë po përballet aktualisht Kosova, por detajet do të na jap në vijim përmes raportimit të saj Blerta Dalloshi Berisha. Fjala për ty, Blerta. Përshëndetje Drini, po kemi 4 raste të reja me koronavirus, bëhet fjalë për një person i cili ka ardhur dje nga Gjermania dhe është vendosur me njerë në karantinë, por ka pasur temperaturë gjatë natës dhe ka dalë pozitiv. 2 persona të tjerë janë nga Prishtina, ndërsa një tjetër nga Gjakova. Ai personi nga Gjakova ka qenë infermier dhe me njëherë personeli shëndetësor atje, kolegët e tij, 6 persona janë futur në vetë karantinë. Ndërkohë kryeministri i Kosovës ka bërë thirrje qytetarëve që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre, ndërsa sa i përket situatës politike, ai ka thënë se nuk është koha të krijohet edhe një krizë politike tashmë. Për më tepër të ndjekim kronikën në vazhdim. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë thirrje të mos shkaktohet krizë e re politike. Kurti shkarkoi ditë më parë një ministër duke vënë në rrezik koalicionin qeveritar dhe si kundërpërgjigje nga partneri i koalicionit pati procedimin në kuvend të mocionit të mosbesimit ndaj qeverisë. Megjithatë, Kurti thotë se krizës me pandemin të mos i shtohet edhe kriza politike. Shqetësimi im nuk është java e kaluar në kuptimin politik, për java e ardhshme në kuptimin shëndetësor. Ndërsa sa i përket pandemisë me koronavirusin, qeveria ka ndërmarrë masa shtesë për parandalimin e përhapjes. Virusi COVID-19 ka një inkubim të tillë, për të cilin ne do ta njohim të vërtetën mbi shfaqjet e tij vetëm në 2 javë të ardhshme. Kemi mbyllur parqet, kemi ndaluar mundësinë për të marrë me vete apo take away siç thuhet, të pijeve të ngrohta. Kosovë janë 142 respirator, 95 në sektorin publik dhe 47 në atë privat, dhe me qëllim të forcojmë këto kapacitete, kemi porositur blerjen edhe 50 respiratorëve të ri. Policia e Kosovës gjatë gjithë ditës sot ka qëndruar në rrugët e Prishtinës, duke kërkuar nga qytetarët që të mbajnë distancën si dhe të qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. 85 të prekur nga COVID-19 ka aktualisht në Maqedoninë e Veriut, 3 janë në gjendje të rëndë. Janë regjistruar 9 raste të reja me koronavirus në Maqedoninë e Veriut. Me këtë, numri i të infektuarve deri në ora 12 ka arritur në 85, sipas një statusi në Facebook të ministrit të shëndetësisë Venko Filipçe. Të prekur nga koronavirusi ka në 6 qytete, në Shkup, Dibër, Shtip, Kavadar, Gostivar dhe Ohër. Ai ka njoftuar se një pacient e shtruar në klinikën infektive në Shkup është në fazë kritike, kurse të tjerët janë në gjendje stabile, sikurse dhe të infektuari që gjenden në mjekim shtëpiak. Ndërkohë, Ministria e Jashtme e Maqedonisë së Veriut në bashkëpunim me Ministrinë për Transport dhe Lidhje do të organizojnë fluturime humanitare për kthimin në vend të 2300 shtetasve që kanë mbetur të bllokuar në hapësirat ndërkufitare ose nëpër aeroporte. E bëm një përmbledhje, numri ndryshohet sepse një pjesë e njerëzve arrin në ndërkohë të kthehen. Flasim për një numër prej 2300 qytetarëve të Maqedonisë në të gjithë botën, shumica janë në Evropë. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se nga sot vetëm një herë brenda ditës do të informoj për numrin e të prekurve të ri nga koronavirusi. Siç njoftohet, një vendim i këtill është marrë për shkak të rritjes së numrit të rasteve në vend.
Dje Serbia regjistroi rastin e parë të vdekjes me koronavirus, por cilat janë të reja që vinë sot për andej? Idro Seferi. Po Drini, janë 171 raste të konfirmuara nga qeveria e Serbisë dhe bëhet fjalë për një rritje drastike ditëve të fundit me nga 30-40 të infektuar në ditë dhe institucionet serbe paralajmërojnë për një mundësi të përshkallëzimit të infeksionit nga COVID-19. Ajo që ne e dim pas konferencës që sapo përfundoi e presidentit Aleksandar Vučić është që Serbia do të marrë masa të reja. Ora 8 do të jetë nata e fundit sonte kur kjo do të jetë limiti për të dalë, por që nga nesër nga ora 5 dhe ditëve të ardhshme deri të martën presidenti Vučić, nëse nuk respektohet, ka paralajmëruar se do të mund të marrë masa për 24 orë mbyllje në shtëpi. Serbia si shteti më i madh në rajon megjithatë kryeson me numër dhe numri është rritur dukshëm. Këto masa pjesërisht janë respektuar në mbrëmje, por jo edhe gjatë ditës. Për më shumë se si ka qenë mbyllja e këtij qyteti 2 milion banor, mund të ndjekim kronikën. Kështu duket një natë fundjavë në qytet me 2 milion banor. Qindra mijëra turistë nga e gjithë bota vinin për ta vizituar. Ora policore thoni ka mbyllur më shumë se gjatë bombardimeve të natës. Rrugët janë të boshatisura dhe qeveria alarmon për masa dhe më të vështira. Beogradi nuk ka qenë ndonjëherë kaq shumë i zbrazë. Policia kontrollon në shumë anë, të paktën 3-4 herë deri më tani, por nuk mund ta filmonim për arsye teknike. Përveç rrugëve bosh, ashtu ka ngelur edhe sheshet pa njeri. Gjithçka në qytet nuk është njësoj dhe veset e vjetra nuk vlejnë. Në rrugë nuk dëgjohen as të ecura. Në dritare duket pak jetë. Policia është e pamërshishme dhe brenda disa orësh është e pamundur të thyesh rregullat pasi ata janë gjithandej. Aty ku dikur mbi popullohej para teatrit askush. Në rrugë vetëm Idris Tahiri, pastrues me origjinë nga Kosova. Në Beogradin e ri ka ndaluar edhe anijet sipër Danubit. Urat në ngjyrat italiane, por me frikë në Serbi. Ky qytet njihet edhe si qyteti që kur nuk flen në fundjava, zakonisht rreth 200.000 njerëz dalin për të festuar. Por virusi korona ka bërë që kryeqyteti i Serbisë për herë të parë të jetë në gjumë. Idro Seferi, TV Klan, Beograd. Koronavirusi nuk është krijuar në kushte laboratorike, është një publikim i revistës Nature që hedh poshtë. Koronavirusi që po përhapet me ritme të shpejta në të gjithë globin nuk është krijuar nëpër laborator, por ka evoluar në mënyrë natyrale në formën agresive që ka aktualisht, duke u shndruar në rrezikun kryesor për njerëzimin. Në këtë përfundim arrin një studim i publikuar së fundmi në revistën shkencore Nature Medicine, ku thuhet se shkencëtarët kanë analizuar një grup kromozomesh të COVID-19-s. Ata zbuluan shenja të forta që vërtetojnë se mutacioni ka ndodhur në mënyrë natyrale, me shumë gjasa brenda organizmit të lakuriqit të natës apo disa llojeve të tjera të gjitarëve. Po ashtu shkencëtarët analizuan proteinën e njohur me emrin spike, që e mbështjell virusin dhe i krijon mundësinë të penetrojë qelizat e kafshëve dhe të njerëzve. Nga provat, ata vërtetuan se këto proteina kanë aftësi tepër të lartë ngjitse me qelizat njerëzore, që mund të zhvillohet vetëm në formën natyrore dhe nuk mund të jetë produkti i inxhinierisë gjenetike të ushtruar nëpër laborator. Studimi publikohet teksa OBSH shpreh shqetësimin se dezinformimi mbi pandemin po krijon aq shumë probleme sa përveç se po dëmton rënd luftën globale kundër përhapjes së virusit, po kërkon po ashtu të njëjtën energji për të ndaluar atë që konsiderohet pandemi lajmesh të rreme. Por pyetja që jemi duke shtruar të gjithë më së shumti gjatë këtyre kohëve është edhe sa do të zgjasë kjo situatë. Ekspertët kanë dhënë mendimin e tyre. Koronavirusi ka bërë që e gjithë bota të mbyllet brenda. Vendet simbol të lëvizjes së qytetarëve janë kthyer tashmë në fantazma, shkolla dhe biznese të mbyllura, asnjë tubim masiv, asnjë ndeshje futbolli apo koncert roku. Të gjithë tashmë po pyesin sa do të zgjasë gjithë kjo dhe kur do të kthehemi në jetën normale. Presidenti amerikan Donald Trump ishte i pari që përmendi verën, muajt korrik apo gusht. Kryeministri britanik Boris Johnson tha se besonte që Mbretëria e Bashkuar mund të kthejë valën e infektimit brenda 12 javëve të ardhshme dhe ta bllokojë koronavirusin. Por edhe nëse numri i infektuarve mund të bjerë në 3 muajt e ardhshëm, gjithsesi ekspertët thonë se fundi i sëmundjes do të jetë ende larg.
Sipas tyre, mund të duhet një kohë shumë e gjatë, ndoshta vite. Dhe nëse kjo ndodh, shoqëritë duhet gjejnë strategji afatgjata për të shpëtuar nga kolapsi i mbylljes së ekonomisë, pasi dëmi social do të ishte katastrofik. BBC citon Mark Wellhouse, profesor i epidemiologjisë të sëmundjeve infektive në Universitetin e Edimburgut. Ai thotë se ende asnjë vend nuk ka një strategji dalje nga situata. Edhe nëse një vend ul numrin e të infektuarve, heqja e kufizimeve e bën të pashmangshëm rikthimin. Sytë janë rikthyer së pari nga vaksina, por për të pasur rezultate duhen të paktën 18 muaj. Të tjerë ekspertë thonë se shpresojnë te imuniteti natyral që njeriu do të krijojë nga virusi, por kjo do të kërkojë të paktën 2 vjet. Opsioni i tretë është ndryshimi i sjelljes njerëzore duke i kushtuar më shumë kujdes higjienës personale, por kjo nuk jep garanci. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Mos u mbisni spektaklin e humorit në orën 21. Klani Fornia, qëndroni me të.